Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Me lenin Allah sot do të jetojmë disa çaste me një kategori tjetër të njerëzve, një shtresë tjetër që është shtresë e ngjeshme, e dashur për zemra dhe poshtë njëkohësisht edhe e dëmshme. Ata janë fëmijët edhe të vegjëlit. Si i trajtoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të vegjëlit dhe po ashtu fëmijët. Pejgamberi sallallahu ishte i mëshirshëm, i butë, i dashur, i sjellshëm, i edukuar me sjelljet edhe me virtytet më të larta. Këtë paraqiste edhe në raport me fëmijët që rrallë herë e gjen një karakter të tillë, për shkak se ndodh që nganjëherë të dështojmë këtë aspekt. Ndoshta me ata që janë më të mëdhenj sillemi mirë, mundohemi që t'i trajtojmë sa më mirë, kurse kur është një pyetje fëmia, qoftë fëmia i shtëpisë apo fëmia që është jashtë, sillemi keq, jemi të vrasht, i përbuzim, i nënçmojmë, edhe nganjëherë ndodh që edhe t'i rrahim, andaj të shohim si ka qenë sjellja e pejgamberit, si ka trajtuar pejgamberi Allahut azza wa jall fëmijët apo këtë shtresë e cila është një ndër shtresat më të dashura të shoqërisë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga udhëzimi i tij fillimisht për sa i përket të porsalindurit, pejgamberi Allahut azza wa jall na ka mësuar disa rregulla se si duhet besimtari të i veprojë. Edhe kjo është mirë që të ndodh me secilin prej neve kur i lind një fëmijë ose dikujt kur i lind një fëmijë, çfarë duhet që të veprojë. Kur sahabët i dërgonin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një fëmijë të ai i cili ishte i porsalindur, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i emërtonte me emra të bukur dhe po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mirë të hurm e vendoste në gojën e tij e përtypte edhe pastaj i alyente qiellzën fëmijës edhe lutej për të. Esmaja, bia e Abu Bekrit, thotë se isha shtatzane me Abdullah ibn Zubairin kur u nisa prej Mekës për Medinë. Dhe momentin që më rina në Medinë, u ndala në Kuba. Kuba edhe ne do thotë ku është xhamia e Kubas, është vendi do thotë Kuba. Tha dhe aty e linda Abdullah ibn Zubairin. Pastaj e mora i dërgova më njëherë kur arritën në Medinë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mori e vendosi në prerën e tij. Edhe pastaj kërkoi hurm, e mori e përtypi dhe i poshtyen në gojë. Abdullah ibn Zubairin, normalisht poshtima nuk është ai poshtim që mendojmë ne, po është do thotë thjesht lloj frime me disa do thotë pika uji që do thotë i frin, sikur se njeriu kur frin do kur lexon Kur'an, në atë formë i frin në gojë. Edhe thotë Esmaja që gjëja e parë që hyri në barkun e Abdullah ibn Zubairit ishte pështima e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pastaj u lut për të që Allah subhanahu wa taala ta begatoi. Ishte i pari i fëmijë i cili lindi në Islam. Tash a preferohet që dhe ne ta veprojmë një gjë të tillë, preferohet emërtimi, preferohet me marr hurmë, me përtyp edhe me prek qiellzën fëmis, mirë po jo dhe poshtima. Për shkak se poshtima ka të bëjë me pejgamberin, me faktin se ka qenë pejgamber, edhe pështima e tij ka qenë e bereqetshme. Mirë po pshema ime dhe jo që nuk janë bereqetshme. Andaj do thotë nuk ka nevojë që këtë me vepru, ajo që veprohet është emërtimi, po ashtu thirrja e zonit normalisht, edhe ky sunet që te ne pak e din do thot me mor hurm, me përtyp do të goj pastaj me mor pak për hurmës ose atij longe që ka mbet hurmës, edhe qiellzën e fëmis do thot me fërku me qëllim që ajo e para që fëmia e shijon të jetë diçka e ëmbël, edhe të jetë diçka e mirë për organizmin e tij. Enes ibn Malik thot që e mora vëllain e tij, atë kohë ende s'kishte emër, po e kishte vëllai nga nëna jo nga baba, për shkak se nëna e tij u martu më vonë me Butalhan El Ensariun. Edhe tha, kur lindi e dërgova te pejgamberi Allahut azza wa jall ishte i zënë diçka me punët e tij me devat. Edhe kur e mora, më tha, kur e dërgova ta më tha, a ke hurmë me vete? I thash, po, ja dhash disa hurma. Pasi që ja dhash disa hurma, atëre e mori pejgamberi i përtypi ato, edhe e mori e futi në gojën e këtij fëmiu porsalindur, një pjesë të vogël të hurmës, edhe ishte gjëja e parë që e hangër ky fëmijë këtë hurmë. Edhe i tha pejgamberi sallallahu i tha Enesit, tha se ensarët, ose sa e dashur që është hurma për ensarët. Sa e dashur që është hurma për ensarët dhe e emërtoi me emrin Abdullah. Pejgamberi sallallahu i emërtonte me emra të bukur, edhe çdo herë u azjellte atyre emrat më të dashur edhe më të mirë që ishin. Tregohet për cilët Sehel ibn Sa'd i cili thotë
që Ebu Useidi pasi që i lindi fëmijë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e moni pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë fëmijë vendosin prerë, ndërkohë i doli diçka punë. I tha Ebu Useidi, tha merr fëmijë derisa të kthehet, mirë po Useidi nuk e mbajti një kohë pak më gjatë që vonu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, por kur u kthyi e kërkoi tha ku është fëmia? I tha ja Rasulullah, fëmijën tha e dërgova, e çova te shtëpia, e tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha si e ka emrin? Nuk ka emër, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e martoi me emrin El Mundir. El Mundir thotë jam në vijë martoi për shkak se një prej familjarëve të tij, nga ana e babës, ka qenë ushtar në një prej betejve, ka qenë udhëhec, edhe ka ndruar gjet. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ta ndjekjat familjarin me emër, edhe që të shenjë respektit, edhe shkaku i emrit që e pa se vdiqën në betejë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e martoi me këtë emër. Fetarisht problemi i emrave është një problematik jo e vogël, është problematik e madhe për shkak se njerëzit të cilët i emërtojnë emrat e tyre, emrat e fëmijëve të tyre, le ta dinë se fëmia ndikohet për emrin normalisht. Çështja e dytë, se ka emra të cilat bien ndesh me rregullat e fesë. Besimtari duhet me pas kujdes se si emërton fëmijën e tij. Andaj kur emërton me emër që bien ndesh me rregullat e fesë, ai emër duhet që të largohet. Edhe fëmia duhet që të riemërtohet. Nuk është kusht që të emërtohet me emër me kuptim gjuhës arabe, asesi. Dhe askush nuk e ka thënë. Mundet me qenë emër shqip, po që ka kuptim të mirë. Bashkim, Ulzim, Fisnik, Bujar, çfarë do të thotë? Qëllimi ka kuptim të mirë. Kjo është do të thotë një emër i cili është me kuptim. Ky fëmijë ndikohet për emrin po dhe ditën e Kiametit do thirret me emrin e tij. Andaj duhet të pas kujdes. Emrat më dashur të Allahut janë emri Abdullah edhe Abdurrahman. Emrat më të mirë janë emrat e pejgamberëve, emrat e sahabëve, njerëzit të mirë, burrave të mirë, edhe ka emra sa dush. Nuk është kusht që dikush ta zbulojë ta shpikë një emër që nuk e ka askushi. Shoqëri që dallon ai fëmijë. Fëmijën ajo që e dallon, përveç emërtimit, është karakteri i tij, sjellja e tij dhe feja e tij. Nëse ai fëmijë nuk ka fe, edhe nuk ka karakter, dhe nuk ka sjellje, nuk ka moral, ko që e ko emrin Muhammed, ko që e ko emrin Ahmed, ko që e ko emrin Lukman, ko që e ko emrin Jusuf, pavarësisht emrave që i kanë, emra pejgamberëve, burrave të më megjithatë ata e poshtrojnë veten e tyre. Andaj disiplin duhet të pas kujdes se si e marton fëmijën tonë. Përkeqardhja është sot ku një numër i muslimanëve e martojnë fëmijët e tyre me emra që nuk kanë realitet. Do thotë rresh as nuk dihet kuptimi, as nuk dihet prej ku buron emri, as nuk dihet për çfarë gjuhë buron, thjesht një emër i cili veçohet fëmia me qëllim që njerëzit mahniten kur e thirrin atë që kush e ka ky filan. Andaj duhet me pas kujdes. Edhe nuk ka problem se emërton një emër që e kanë gjithë tjerë, nëse është emër i bukur që e do Allahu, nuk ka problem nëse emërton Abdullah, nëse emërton Abdurrahman, nëse emërton Abdul Malik, nëse emërton do thot me një emër i cili ndoshta e ke në familja dhe që dikush e ka, kjo nuk është rreth, secili për veten e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mirë të fëmijët zakonisht ulten prehrin e tij apo në kofshën e tij. Edhe nëse ndodhej që fëmia nganjëherë të urinon në rrobat e tij. Nuk e kishte problem pa mësim, ishte shumë i thjeshtë, ishte shumë modest. Edhe nuk e bante punë të madhe nëse një fëmijë urinon. Për shkak se çështja e urinës te fëmia ka disa rregulla më të veçanta. Aisha tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ia sillnin atij ndonjë fëmijë, normalisht lutej për te për bereqet. Edhe pastaj merrte hurmën e përtypte dhe qillzën ia fërkonte me atë pjesë të hurmës. E kishte rast kur pejgamberi i urinonte ndonjë fëmijë në kofshën e tij, në prehrin e tij. Pejgamberi kërkonte ujë, e merrte e stërpikte atë vend ku ka urinu, edhe nuk e lonte. Pse? Për shkak se fëmia i cili ende nuk ka filluar për me hongër ushqim, edhe fëmia është ende në gjirjen e nanës vet, dallon dispozita e urinës tij karshi fëmijës i cili i ka mbush 2 vjet, edhe ai fëmijë ha ushqim. Prandaj pejgamberi nuk e lonte rrobën e tij, po veç e stërpikje. Te na me mor me urinu një fëmijë, po duhet me mor me çu pastrim kimik. Për shkak se mendon se ku me di se çka ka ndodhur, ne jemi të fol për fëmijë, jemi të fol për të madh. Normalisht do të thotë veç e ka marrë ka stërpik. S'ka nevojë njeriu më bëvë zvesi. Ai pejgamberi Allahu ai ka njoftë rregullat më mirë, dijen e ka pas më të lartë, shpallja i ka ardhur. Ne veprojmë ashtu siç ka vepruar. Ai ka dhënë tjetër siç e përmend Qais binti Mohsin, se kur ja ka çupa me një fëmijë të vogël, i cili ende nuk ka arrit
do thot ende s'ka hënë, ka qenë gjilin në vet, e ka ul pejgamberi sa edhe ka urinu në prerjen e tij, në rrobat e tij, njëjtën e ka vepruar pejgamberi. Ka marrë thjesht e ka stërpik edhe nuk e ka lë vendin. Prej udhëzimit i tij ishte se pejgamberi sa bënte shaka edhe arktoi me fëmijët. Është shumë normale. Te ne zakonisht prindërit tonë, sidomos më të vjetrit, e kanë pas këtë problematikë se kur ka qenë në pyetje fëmia, ka dosh me tregu burrni, karakter. Edhe as që i ka fol fëmis, as që ka bisedu me ta, mos flasmi në rrugë, që shpesh herë do të thot as që ka dosh me shiku për shkak se këtë ka llogarit karakter, edukat edhe burrni që shfaqe përpara fëmis. Me të pejgamberi nuk ka vepruar ashtu. Nuk ka të bëjë kjo me islamin dhe me udhëzimin e tij. Pejgamberi ka qenë i dashur. Me fëmijët është këtu, ka lujt, ka bo shaka, e cek Khalid binti Khalid radhiyallahu anha, e cila thot atëherë ka qenë fëmijë kur e transmetohen, e madhe thot pejgamberi ja sollën disa rroba. Në mesin aty rrobave ishte një rrobë e cila është e zezë, po kishte me vija. Lara. Edhe pejgamberi tha, cilin ta shihni më meritor që të marrë ta veshë këtë rrobë. Edhe ata qirt heshtën, edhe kur heshtën pejgamberi tha jepja Khalid le ta veshë ajo, pasi që e veshi me durën e vet, edhe i shikonte ato Lara, edhe i tha pejgamberi ja Khalidin hadha sana. Ja Khalidin hadha sana. Tha oj Khalid, kjo është e bukur. Kjo është e bukur. Sana është term në gjuhën e Etiopisë. E kjo vajzë e cila ishte e vogël me familjen e saj kishte pas emigruar për në Etiopi. E njifte gjuhën e Etiopisë, prandaj pejgamberi ju drejtua me këtë fjalë. I tha që kjo është e bukur, kjo është e bukur. Bante shaka pejgamberi edhe i tha asaj, tha urriç dhe e grithsh. Urrit edhe e grithsh, qëllimi është jetosh gjatë derisa kjo rrobë të plakët, e të vjetrohet, e të prishet, e të griset, e mos kesh mundësi për me vesh. Edhe thuhet që kjo grua ka jetu gjatë. Kjo grua ka jetu gjatë, shkaku i kësaj duas që e ka bërë pejgamberi, edhe nuk dihet grua që ka jetu gjatë sikurse kjo grua. Ky ka qenë bereqeti i luçës pejgamberi. Anas ibn Malik tha, pejgamberi Zeynep binti Selami i thoshte asaj ja Zuvejnib, e thirrte me emër, po me një emër më të dashur, më ledhatues në aspektin asaj që fëmijën e tërheq. Ja Zuvejnib. Nuk e kishte problem pejgamberi që kur të vjen ndonjë fëmijë ta mbushë gojën e tij me ujë, e mbushte gojën e tij me ujë për një kohë siç thot Mahmud ibn Rabi'a, i cili thotë mbushi gojën e tij me ujë dhe pastaj më shtrëpikin fytyrë. Ky ka qenë pejgamberi. Dikujt më thon me apo këtë thotë ej thotë i çmendur apo shkai apo a ka mundësi me pas vepru kështu pejgamberi. Po e ka mbush gojën e tij me ujë edhe thjesht e ka stërpik fytyrën e tij. Disa thonë kjo ka qenë për bereqet, disa thonë kjo ka qenë në formë shakas arthimit, e disa thonë ka qenë për shkak se ka një fëmijë sabëve dhe kalos me ta shaktu. Megjithatë thuhet që ky sahabi kur është plak ka harru, ka fillu demenca, ka fillu truni, do thotë që ti shkaktoi probleme të harroje, gjithaj ka harru, këtë gjë se ka harru. Këtë gjë me pejgamberin nuk e ka harru. E ka mbajtur mend, edhe ka transmetuar, tamam, edhe e kanë ditë njerëzit. Bereqeti asoj që ka vepru pejgamberi me ta. Anas ibn Malik normalisht ka qenë sahabi, ka qenë i vogël. Po thot Anas ibn Malik thot nuk kam pa njeri më të mirë moral se pejgamberi. 10 vite ka shoqëruar, ka qenë shërtori i tij. Anas ibn Malik. Pejgamberi nonën e tij e ka pas motor xhiri. Ka qenë shërtor kur thot një herë nuk e kam dëgjuar pejgamberin duke më ngrit zërin ose duke më thon pse se ki bën kët e kështu me radhë. Asnjë nuk e ka qoftuar. 10 vite. Shikoj me pasien një ditë tamam. Ka mundsi njeriu me pas durim. Ama 10 vite me pas punëtor, 10 vite me pas shërtor. Edhe kur asnjëherë mos e pas problem, do thot këtë dëshmon realitetin asaj që Allah Zotëri ka thonë se ti ke virtyte të larta të morale. Edhe ashtu ka qenë pejgamberi. E thotë Anas ibn Malik e kanë pas një vëlla. E kanë martuar me emrin Ebu Umeir. Ebu Umeiri ka qenë në atë periudhë kur është taku pejgamberi, këtë rast që tregon pejgamberi, me Ebu Umeirin ka qenë diku 2 vjeçar. Vesh ka filluar për me hungur ushqim. E tha pejgamberi kur e takonte vëllain tim, i thoshte ja Ebu Umeir, ma fala biken nugair, o Ebu Umeir,
çfarë bëri me ty bilbile, ose çka ndodhi me bilbile, e ka pas një bilbil. Ka lujt me ta. Edhe pse bante shaka me ta dhe i thoshte çka ndodhi me bilbilin tanë që ti po artosh edhe po lun me ta. Enas ibn Malik po ashtu thot që pejgamberi sa nga njerë kishte rast kur më thoshte mu, i thoshte thot Enesit, o ty me dy vesh. Ai do më shi ka pas dy vesh, mirë po shikoni. Pejgamberi sa edhe kur ka bosh shaka nuk ka shtall. Edhe shakat, në krahasim me shakat e tona, do të me atë humorin që e bëjmë ne, zakonisht ose humoristët e tonë, që shpesher dalin në për televizione, edhe bëjnë humor e shakat e tyre shpesher nuk janë të vërteta, janë gënjishtra. Edhe shakat ndalot me gënjy. Pejgamberi nuk ka gënjy dhe s'ka qenë gënjeshtar. Pejgamberi edhe kur ka bo shakat, e ka thonë të vërtetën. Po ashtu pejgamberi kur kalonte pranë fëmijëve, u jepte selam atyre. Edhe pse ka qenë më i madh, tregova ligjëratën e kaluar kur fola për të moshuarit, thash që prej sunetit është i riu me i dhon më të moshuarit. Këtë rast pejgamberi aty nuk ka dhënë selam. Enas ibn Malik tregon edhe thot që kur kalonte pejgamberi pa fëmijëve që loznin jashtë në rrugë, u jepte selam. Vetë Enesi thot që isha duke loz me disa prej fëmijëve, erdhi pejgamberi edhe na përshëndeti. Pse veproi këtë pejgamberi? E veproi për shkak që tua përfitoi zemrat atyre. Tua bëje zemrat më dashura për pejgamberin. Plus asaj, njeriu ta largohet barierën që është fëmijë burr, se zakonisht ka problem, është një lloj bariere, ku fëmis i vjen rënd që të folë, që të bisedojë me atë që është më i vetë asaj. E në kësi rast e fëmia zbutet, qetësohet zemra e tij edhe ajo barierë hiqet edhe ka shumë më lehtë kontaktin me madhmëj. A pejgamberi i ka edukuar, i ka mësuar këtë formë, do ta shohim edhe tash si ka vepruar plus asaj me ta. Po ashtu pejgamberi kur i takonte fëmijët, u afërkonte kokat atyre. Kjo është një prej atyre që tregon mëshirën, dëmshmërinë që e ka ndaj fëmisë. Njeriu kur e merr një fëmijë dhe ja lëdaton atij kokën, normalisht kjo ndikon në emocionet e fëmisë. E shef që ai i cili është më i madh e do, e afron, ngjen për ta, bashkëngjen me ta, kjo ja zbut fëmijës shpirtin dhe ja çelçon atij zemrën. E thoshte Enas ibn Malik që pejgamberi kur i vizitonte ensartë dhe vishin fëmijët e tyre në përdhom edhe sidheshin rreth tij, pejgamberi i mirte edhe u alëdatonte atyre kokët edhe lutej për ta. Në Abdullah ibn Hisham tregon, i cili kishte pas taku pejgamberi, tregon për nonën e vet Zeynep bint Humeid, e kishte pasur te pejgamberi për mjallën besatimin. Edhe i thot pejgamberi, po kjo është i vogël, s'ka nevojë për besatim. Edhe atëherë mori pejgamberi, i afërkoi kokën atij dhe u lut për të. Pejgamberi jo vetëm se u afërkonte kokën dhe poshtu, u afërkonte edhe faqet e tyre. Xhabir ibn Samura tregon se u fala me pejgamberin namazin e drekës, pasi që fala namazin e drekës, pejgamberi shkoi në shtëpinë e tij, edhe unë nisa bashkë me ta, edhe rrugës i takum disa fëmijë, i mori ata fëmijë, u afërkonte fytyra dy faqet, do thotë, dy faqet e tyre, ndërkohë më afërkoi edhe faqen time, edhe tha, e ngjeva një freski në dorën e tij dhe një aromë e çuditshme, sikurse me pas nxjerr në çat moment prej shportës atij që shet parfum. Erë e këndshme, e freskët që e kanë gjejë, që e kanë nuhat prej dorës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu pejgamberi i puthte fëmijët. Pejgamberi i puthte fëmijët. Nuk ka problem nëse e merr fëmijën edhe e puth. Kur gjë nuk bëhet beti, ama hiç. Aisha thot, erdhën disa njerëz prej beduinëve te pejgamberi. Beduinët normalisht janë persona që janë më të vrashtë në karakter. Edhe e pyetën, i thanë, a i puthni ju fëmijët tuaj? Ata thanë po. Beduini tha, unë tha se ne nuk i puthim fëmijët e tonë. E atëherë çfarë tha pejgamberi? Çfarë të bëj unë nëse Allahu e ka nxjerrë mëshirën prej zemrës tënde? Çka të bëj unë? Nëse Allahu e ka nxjerrë mëshirën prej zemrës tënde, çka të bëj unë? Pse e ka nxjerrë? Për shkak se këta njerëz i kanë qenë vrasht tamam. Po dhe karakteri i tyre ka qenë i tillë, po me fëmijët e tyre kanë qenë tillë, që është më e keqe, që është më e rënda. E fëmia nëse puthet, kjo ka thonë që ka dashni dhe nuk ka prej burrnis mos me puth, do thotë fëmijë. Po ashtu pejgamberi u dhuronte atyre dhurata. Dhurata normalisht ndikon pozitivisht. Qofte fëmia, apo qofte i vogël apo i madh, nuk luan rol. Dhurata si dhurata është ajo që afron zemrat, i zbut problemet, i largon mosmarrveshjet e kështu me radhë. Pejgamberi edhe fëmijëve u jep të dhurata. Dhe kjo i gëzon të shumë fëmijët, edhe fëmijët gëzohen me dhurata. Edhe zatën shumë prej atyre që janë kundërshtar të Islamit e kanë përdorur këtë metodë, në veçantë me fëmijët.
Për shkak se e kanë bërë që është metodë mirë, efikase. Dhe kanë filluar që të shpërndajnë dhurata dhe shpërndajnë gjëra me qëllim që ta përfitojnë zemrën. Çaj fëmijë ku të rritet nesër, mos tanoj ka Islamin, po tanoj ka dikush tjetër. Edhe kështu kanë vepruar dhe kështu veprojnë sot e madje musliman fatkeqësisht, veçanti kur i kemi këto dy festa. Nuk ju bin ndërmend që fëmijëve tyre shimë tu hapin dhurata ose do thotë edhe jashtë asaj na kupton. Po kur është mbyqje do thotë ndrimi i viteve, atëherë nuk ka problem që dikush t'i pranojë ato. Kjo është gabim, normalisht është gabim. E Burera transmeton edhe thotë që pejgamberi sem kur dilte fryti i parë ia dërgonin atij, dhe pejgamberi luti. Edhe në një prej lutjeve, në një prej rasteve që transmeton Burera thoshte: "O Allah, bekoje Medinën. Bekoje frytin e saj, frytet që janë në Medinë, bekoje mudin e saj dhe sa në saj." Mudde dhe sa janë do thotë mosa që i kanë qenë për moqen peshore në atë periudhë. Edhe thoshte begati pas begatie. Dhe pastaj këtë fryt e merrti ja jepte njërit prej fëmijëve i cili gëzoi shumë. I pari i cili hante edhe merrti këtë ishte pikërisht ishte një fëmijë. Pejgamberi sa ishte i kujdesshëm që të marrë të edukoje fëmijët dhe të mësojë ata. Abdullah ibn Abbas e transmeton hadithin e mirënjohur që shpeshher e përsërisim dhe e cekim nëpër ligjërata. Hadithin ku e transmeton edhe thotë që kam qenë i vogël në moshë, kam qenë i hipër bashkë me pejgamberin në kafshë dhe kam qenë pas pejgamberit. Edhe pejgamberi i ka thonë ibn Abbasit: "Ja gulam, inni uallimuka kelimat." Ka thonë: "O ti xhelosh, po du t'i mësoj disa fjalë." Edhe pejgamberi ja ka thonë ato fjalë të njohura: "Ruaj Allahun qarë, Allahu të ruaj ty" e kështu me radhë. Këto fjalë, këto mësimi ibn Abbas i ka më mend. Mirë po, pak fjalë, po realisht krejt besimi është përfshirë aty. Me ato pak fjalë, ruaj Allahun, Allahu të ruan ty, nëse ti kujdesesh për Allahun, Allahu do të kujdeset për ty, nëse kërkon ndihmë, kërko prej Allahut, nëse ke nevojë kërko prej Allahut, dije se krejt umetet nëse bashkohen për me të bë dëm, nuk ka mundësi me të bë dëm përveç atë që ka caktuar Allahu, nëse gjithë bashkohen me të bë mirë, nuk ka mundësi me të bë mirë përveç atë që ka caktuar Allahu, dije se kalemi është ngritën fletat janë tharë, do të kaderi është s'ka mundësi mund të ndryshu. Andaj mos ki frikërat. Këto fjalë që e ka mësuar Abdullah ibn Abbasit kanë qenë edukim që nëse ti ja mëson një fëmijës veç këto fjalë, për te kanë me pas ndikim shumë më në tërmën e tij. Dhe çështjet e besimit, veç aty çështjet e kaderit, ka me qenë i rachëm. Pejgamberi sa u mësonte Kur'anin, imanin edhe tauhidin njëkohësisht. Transmeton Xhundub ibn Abdullah, i cili thotë ishin te pejgamberi sa disa tri që ende nuk e kishin pas arrit moshën e pjekurisë, do diku 12-13 vjeçar. Tha pejgamberi sa na mësoi fillimisht imanin para se ta mësoi Kur'anin. Njëri imanin e pastaj Kur'anin. E kur e mëson Kur'anin ashtu i imanin. E shihni metodën? Njëri imanin e pastaj Kur'anin. Jo, Kur'anin e pastaj imanin, jo. Njëri imanin e pastaj Kur'anin. E pastaj leximi i Kur'anit u ashtoi atyre edhe më tepër imanin. Pejgamberi sa i edukonte që fëmijët kenë moral të mirë, sjellje të mirë, mos janë për atyre të cilët janë të thllishtë në gjuhë edhe sjellje dhe karakter. Anas ibn Malik tha, pejgamberi sa një ditë prej ditëve më tha: O ti bir, ja buni. O ti bir, ta kur hysh në të shtëpia jote, ta fillimisht përshëndeti me selam. Për shkak se selami është bereqet për ty dhe për familjen tënde. Kur ti shtëpi, o Enes, o ti xhalosh, o ti gjallë, o ti bir, kur ti mrena, jep selam. Se selami është i mirë edhe për ty, po edhe për familjen tënde. O mësonte pejgamberi edukatën e ngrenjës. Jo me lën fëmin me hëngër si do vet, dhe çka do me bë vet, jo. Ishte një rast Omer ibn Selem i cili thotë që isha fëmijë i vogël, isha në prenë e pejgamberit sa. Edhe kur e shtruan sofrën, kur e ndunat, do thonë atë enën, tha fillova për me hëngër dhe normalisht fëmia si fëmijë shkon han gjatë edhe në majt, e i tha pejgamberit sa o ti xhalosh. Ta kur fillon me hëngër buk, tha thuj bismillah. Edhe ha për para vetes. Mos e ço dorën majt edhe në gjatë. Po ha për para vetes tante. Ky është edukat normalisht. Edukat që i ka mbet për gjithmonë edhe ka transmetuar do thotë këtë ndodhi. Nëse ndonjëri prej tyre gabonte, që është e zakonshme për fëmijën, përveçëm me ta nuk sillej vrasht, po sillej but, sillej mirë. Sillej do thotë i qetë me mosbesim me thjeshtësi dhe i mësonte ata. Tregohet për Ebu Rafi ibn Amr el-Ghafari, i si thotë isha fëmijë, edhe mirë ke i gjujke hurmët e ensarve. Edhe e murën ensarve çunte, përveçëm i tha njëra Allah po na bën problem. Pi gjun hurmët. Tha pse po i gjun? Tha jam i uritur. Edhe kam nevojë për me hongër. E i tha përse tha kur gjush, realisht mos i gjuj. Po tha shko këshira ti po shka ndro pe hurmë e merr.
ama mos shko mi marrë mi gjujtën që me ra ato poshtë. Po shko me që mos i po zullum, se do shta ka mundësi mu kalbe, nuk e hakur kush. Po që ato shka e më për rrëth, shko meri edhe haj. Edhe u lutë për mësim, pasi që ledhatoj kokën, edhe ja fërkoj, u lutë tha, o Zot, tha jepi për me ngrën edhe mbushja barkun ati të ngope atë. Për mësasem, kur folte me ta, përdor të shprejhet matë mira, matë dashura, matë përshtashme për ta. Ja gulam, o t'i gjalosh, ja bunej, o t'i biri im, edhe si ka pas fmi. Këto fjallë janë fjallë ledhatuse, fjallë që fmija knaqet kur i dëgjon, edhe nuk janë fjallë vrashta, janë fjallë të përshtashme që normalisht ndikon të fmija. Po shtu fmit i kalite që të bartin përgjithsi, edhe pse është fmi, mirë po duhet më mësu nga njerë përgjithsi. Sot fmit e sotit nuk din që të bartin përgjithsi. Prandaj kur rriten nuk i kanë cilësitë e burrave. Se burri, si bëhet burri bëhet me përgjithsi. Sa ma i ri që merr përgjithsi, aq më vonë do të barte përgjithsi më të mëdha. I vogël nëse nuk bëhet përgjithsi, nëse tan ditën e lajmë na fëmijën tonë me lojna edhe me bredhna për rrugë, atëherë dije sa i fëmijë nesër nuk di me bëhet përgjithsi. E për mesesem si që transmeton Enesi, ta se isha duke lujt me fëmijë. Edhe për se më tregoi diçka. Edhe pastaj shkova, u vanova te nona ime. Edhe kur shkova, më tha nona ime, më tha, ku ishe? Ku keve? I thash, e pata një punë që më dërgoi për mësem. I thash, çka ishte ajo? Tha, kjo është fshesi. Edhe thot Enesi, që këtë fshesi nuk e kam kallëzu kur kujt për shkak se për mësem, më ka thonë që le të mbese fshesi. Edhe derisa ma vonë kam pas rast që më ka pyet dikush, më ka thonë tregoma, kam thonë, vallai deri tash që kam tregu askujt. Sikur ti kisha tregu, do të kisha tregu. Po nuk muj me tregu. Edhe që ka treguar. Bile cekët e vetë thotë Enesi ibn Malik thotë që nona ime më ka pyet. Më ka thonë tregoma fshesin, nuk e kam tregu. E thonë në lemot, nëse ka pas ky një fshesi që ka të bëjë me dije, edhe me atë që musliman duhet me ditë, a e ka për obligim me tregu? Po. A e ka ditë Enesi? Po. Nëse nuk e tregon as gjunaqar, po nuk ka pas të bëjë këtu me diçka tu metri, tu ka pas bëjë diçka me grad e pemesën. Prandaj Enesi e ka bën fshet. Edhe kjo fshesi ka mbet me ta deri në varr edhe askush nuk e di, përveç atij edhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu pemesën e respekton të karakterin e fëmisë. Kjo është shumë e rëndësishme. Nëse ti respekton karakterin e fëmisë, atëherë di si me përfitu fëmin. Sahal ibn Sa'di thotë që pemesën pi ujë, edhe deshit që t'ju hap edhe qervi ujë. Unë e përmenda gjë që preferohet me fillu prej atij që është më i shumë. Po këtë rast pemesëm e theu këtë ligj. Për shkak një ligji tjetër, një suneti tjetër. Nona e gjatë, pasi që ishin ul njerëzit, nona e gjatë e kishte një fëmijë. Preferohet me fillu pika e gjatë, për sunetit tash. Nona e majt ishi pasul më vjetri. Tash me fillu me fëmijën e fëmijë. Mirë po, nona e gjatë, me fillu ka plesh tash nona e majt. E çka bëri pemesëm? Shikoni çfarë modestie, e pyeti. I tha, u t'i gjalosh, a ka mundësi të filloj për këtyre që janë ma vjetit, ma të më shumë? I tha, kur ja Rasulullah. Pse? Për shkak se nuk dëshiron të dikush të pije tjetër, pasi që ka pije vetë për mesën. Ka doj keme fituat bereqetin e gojës ti, e pështimës ti, e buzëve ti që i ka vendos në të enë. Edhe ashtu ndodhi, për se me respektoj vullnetin e ti, karakterin e ti, edhe ja dha ti. A i piju i pare, pastaj vazhduan tjerë, do të thotë që e respektojnë këtë rast karakterin tim. Dhe pika e fundit me këtë po përfundoj, pejgamberi u vërteton te atyre sinqeritetin se sa i rëndësishëm shumë gjashtë. Dhe pejgamberi e shëntuar që është gënjeshtra. Abdullah ibn Amir thot, nëna ime më thiri një ditë për ditëve diçka. Pejgamberi ishte në shtëpinë e tij. Kur më thiri, më bisedoj diçka, pastaj u kthyi nëna ime në shtëpi dhe i tha, çka i thove? I thash se do të jap hurmë. A ja dhove? I thash po. Tha, mirë ke vepruar, sepse nëse ti e thjeshe dhe nuk ja jepshe, ajo do të shkruaj ty gënjeshtër. Sa prindër u thonë fëmijëve të tyre, e janë të japin diçka, nuk u japin asgjë. I mashtrojnë. Ose u thonë, nëse e bën këtë do të jap diçka. Edhe pastaj nuk e jep. Kjo ndikon më vonë te fëmia, që fëmia të bëhet gënjeshtar, që fëmia të bëhet tradhtar, për shkak se ti ja mbjell këtë cilësi. Kjo cilësi është e shëmtuar, edhe e shëmton njeriu. Sinqeriteti njeriu e mbron, edhe e forcon, edhe fëmia nesër do ta marrë atë cilësi. Andaj mos u çudit se prej ku fëmijët kanë dalë gënjeshtar, tradhtar, mashtrues, për shkak se ti ke mashtruar. E fëmia prindin e ka shëmotyr. Nëse ti ka i paraqet
Sinqeritet, edhe ai do jetë i sinqert me ne. Nëse ti je gënjeshtar, edhe fëmia do ta mësoj atë moralin dhe cilësi dhe pastaj është shumë problem për me largu. Këto ishin disa prej pikave se si ka trajtuar pejgamberi fëmijët e tyre. Normalisht trajtimi me fëmijët duhet jetë me butësi, me urtësi, me sjellje të mirë, me moral të mirë. Edhe ne ta kemi si shembull njërin më të mirë, pejgamberi se si asill me ta, e jo ti marrmi dikë tjetër i cili nuk ka njohuri ose të marrmi edukata ose kultura të tjera, edhe pastaj pretendojmë se ajo është civilizim, përkundrazi. Civilizim është kjo që ka vepruar me pejgamberin për shkak se çdo vepër e tij ka qenë shpallje. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai nuk flet nga menjë pa që ka fol, ka qenë vetëm se nga shpallje. Andaj elush Allahun subhanallahu që Allah subhanallahu ta bëj prej tillëve, dhe elush Allahun që fëmijët e tonë Allah subhanallahu të i falë, edhe të i uzon, edhe të i drejton, edhe elush Allahun që neve ta bën të jemi shembull të mirë për ta, dhe elush Allahun që Allahu të na gëzojë zemrat e tona me fëmijët e tonë, me islamin e tyre, me udhëzimin e tyre, me imanin e tyre, me veprat e mira të tyre, që në krenari për këtë umet, që në kënaqësi për fëmijët, për familjet e tyre, dhe po ashtu që në kënaqësi edhe për krejt umetin. Elush Allahun që ta bën për tyre neve dhe ata. Qul qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.